Kryeministri Edi Rama ka shfrytëzuar ceremoninë e dhënies së certifikatave të legalizimeve në bashkinë Finiq për të folur mbi korrupsionin në gjykata. Sipas tij, vetëm vettingu do të jap fund kësaj situate. Ju e dini shumë mirë se si prona që të kalon stërgjyshi mund të hiqi nga duart pa pritur pa kujtuar se del një gjykatës atje, edhe vetë se kur të vinë këtu pronarët e vjetër që dreqi e di se çlidhje kanë me zonën, por në fakt dreqi është në gjykatë. Dhe vettingu që i ka detyruar ata të futen në çadër bashkë me Vangjelin, nuk e di Vangjeli çfarë bën atje. Në takimin me banorët e zonës ku jeton minoriteti grek, kryeministri i vuri në dukje garantimin e drejtave të pakicës helene. Llogjet e shpifjet bëhen nga ata që minoritetin e kanë përdorur dhe e përdorin vetëm për politikë. Ndërkohë që e vërteta është ne jo vetëm kur nuk na shkon mend që të cënojmë të drejtat e pronës minoritetit, po përkundrazi, ne të njohim zonat minoritare të drejtën të kenë bashkinë e tyre. Të jeni të bindur që ne do t'i garantojmë gjithë fëmijëve tuaj që të kenë tekstet më të mira, të kenë tekstet në gjuhën tuaj të parë. Rama nuk ka nguruar të bëjë edhe batuta që lidhen me raportet me Athinën zyrtare. Tani unë gjergji them ti thua Jorgo, tani çmë mua më korrigjon ti tani. Ça bën shumë? Unë i them Jorgo për ty, ti më thua Gjergji, Gjergjin e di unë. Po po ti them unë Gjergji, na ngrihen ata në Athinë thon ky na mori Jorgon, e kupton? U zdua nga këto sherrë. Kludem. Se kështu është, i çon Vangjeli mesazh drejt i thotë, "Ja na e morën Jorgon. Na e bën Gjergj." E çon ata. Më herët kryeministri Rama i ka dorëzuar mitropolitit të Gjirokastrës lejen e legalizimit të kishës më të re në qytet. Që kemi nërmarë një proces tërësorë të legalizimit të tyre pasurive të komunitetet vendarë. Me shumë najsi, po i dorëzoj përfaqësuesit Zotit në këtë kishë këto dokumenta. Një ditë më parë, kreu i qeverisë i dorëzoi myftiu të Kuksit certifikatën e legalizimit të xhamisë Bicaj dhe katër xhamive të tjera të zonës. Kemi edhe një mas tjetër që do marrim që për kishat dhe për xhamit energjia do paguhet si për familjarët, sepse deri më sot nuk ka qenë e njëjta tarifë. Kështu që do t'i ulim edhe shpenzimet. Statistika tregon se janë mbi 1000 objekte kulti prej vitesh në pritje të legalizimit, një proces i cili ashtu si dhe për shtëpitë është përshpejtuar në këto dy vite.